Me neve sot në studio është Adelin Sahiti, drejtoresh e mirëqenies në komunën e Prishtinës. Mirë se keni ardhur. Mirë se ju gjetëm, faleminderit për ftesën. Gjithashtu kemi dhe Alban Hoti nga organizata Alfat. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se ju gjejmë. Me neve në studio është edhe Remzije Krasniqi nga SOS Fshatrat e Kosovës. Mirë se keni ardhur. Zonja Sahiti, së fundmi është marrur një iniciativë re, po e shoh edhe flitushkën që e keni në dorë ta tregojmë edhe për shikuesit. Është zhvendimi për përkrahje financiare për familje strehuese dhe fëmijët me strehim familjar. Është flitushka që ka nisur drejtoria në komunën e Prishtinës. Është iniciativë e re dhe e para në nivel të Kosovës, apo? E vërtet, Kaltrina, faleminderit shumë për mundësinë që sot para teleshikuesve të televizionit Dugagjini të shpasim edhe njërin prej vendimeve më të rëndësishme që është marrë në Asamblenë Komunale në mars të këtij viti, kur bëhet fjalë për strehimin familjar. Siç edhe e dini, strehimi familjar është njëra prej formave të mbrojtjes sociale për fëmijët të cilët në një variant apo në një tjetër për shkak të rrethanave të jetës nuk mund të jetojnë me prindrit e tyre biologjik dhe me të afërmit e tyre, dhe në këtë anë shteti me mekanizmat e saj e ofron formën e mbrojtjes sociale përmes strehimit familjar, përmes familjeve që janë alternative, familje strehuese që në një formë të përkohshme, në një periudhë të përkohshme të ofrojnë atë ngrohtësinë e munguar këtyre fëmijëve, të cilët nuk mund të qëndrojnë siç edhe thash me prindit biologjik. Është një vendim që është unik në kryeqytet, në kryeqytet gjithsesi, po dhe në vend, kur flasim për strehimin familjar, sepse është një formë të cilën ne përmes financimit që po e ofrojmë për herë të parë, po ofrojmë siguri këtyre familjeve që do të marrin në strehim fëmijët e tyre, këta fëmijë, e në anën tjetër edhe për këta fëmijë jemi përkujdesur që të ketë një shumë të caktuar mujore që do ta marrin për nevojat e tyre të përditshme. Po, i kemi edhe për familjet? Po, sigurisht i kemi 5 forma të financimit. E kemi subvencionim për familjet të cilat marrin në strehim fëmijë në shumë prej 300 euro në muaj, e po ashtu e kemi shumën e njëjtë edhe për fëmijë. Domethënë 300 euro i marrin prindrit, 300 euro i marrin fëmijët, 1, 2, 3 varësisht sa fëmijë mund të ketë ajo familje gjatë asaj periudhe kohore. Në anën tjetër e kemi edhe subvencionimin e fëmijëve me aftësi të kufizuara, që ka një shumë prej 375 euro. Këtu jemi kujdesur që të ketë një ngritje më të madhe për shkak të nevojave dhe specifikave që kanë fëmijët me aftësi të kufizuar. E në anën tjetër ne jemi kujdesur që të kemi edhe familje të cilat janë në gjendje të gatishmërisë për të ofruar një shumë për ta. Është një shumë prej 225 euro. Pa marrë parasysh a ka fëmijë duke u kujdesur ajo familje për momentin, ajo do t'i merr në muaj ato para. E në anën tjetër, njëra prej sfidave më të mëdha me cilën jemi ballafaquar të nkum bashkë me partnerët tanë me SOS Fshatra dhe OFAP-in, që i kemi këtu, dhe edhe ky vendim sigurisht ka ardhur si rrjedhuje gjithë diskutimeve dhe punës në terren që e shohin konkretisht dy organizatat bashkë me Qendrën për Punë Sociale. Kemi vendosur që të rriturit plus 18 vjeç, e që janë me aftësi të kufizuara, e të cilët pastaj nga shteti nuk është që kanë marrur një mbulesë vjetore apo mujore, jemi përkujdesur që dhe për këta fëmijë në baza mujore të jetë një shumë prej 675 eurosh. Domethënë për këta të rritur, plus 18 që të cilët nuk mund të shkojnë në një vend tjetër alternativ, nuk kemi një institucion apo një familje cila do t'i adoptonte këta fëmijë, por qëndrojnë në strehim. Po çka ndodh me këta persona kur arrin moshën madhore, 18 vjeçare dhe ligjërisht në një institut të pavarur? Çka ndodh pasi të arrin këtë moshë dhe ndoshta deri në atë moshë kanë qenë në strehim familjar, pastaj konsiderohen të pavarur? Ka ndonjë institucion ose ka ndonjë mbështetje që ndihmon këta të rritur momentalisht të bëhen të pavarur? E kemi këtu të specializuar SOS-in që kanë për jetën e pavarur dhe Rema sigurisht mundet me na. Po në fakt propozimi për përkrajen për moshën mbi 18 vjeçare fatmirësisht është si propozim pothuajse i nisur nga ne si organizat, duke pas parasysh që është bite me radhë, domethënë ne ofrojmë një përkujdesje të tillë për gjithë fëmijët pa kujdes prindror, e pothuajse edhe kujdesjen pas moshës 18 vjeç, përkundër që siç e theksua që konsiderohen të rritur, jo domosdoshmërisht me moshën 18 vjeç ata janë gatshëm edhe të pavarur. Dhe pikërisht për këtë SOS-i ka dizajnuar një program që vite me radhë ofron një mbështetje që quhet jetesa e pavarur e mbikëqyrur, që i përkrah fëmijët deri në moshën 22-23 derisa ata arrin me përfundu një shkollim apo zanat ose aftësohen për një profesion të ardhshëm, edhe që mund të konsiderohet që janë stabil për ta vetë mbajtur.
vetën, apo edhe që ta menagjojnë domethënë jetën. Gjithmonë me mbikëqyrje, këshillem nga organizata dhe profesionist psikolog punëtor social. Çka ne jemi shumë të kënaqur që kemi arritë këtë propozim ta fusim edhe në ligjin për shërbimin sociale bashkë me krejt partner që punojnë dhe konfin, që është pranuar do të thotë si formë mbrojtjes së re, edhe që tani të rritë mbi 18 vjeç, varësisht prej nevojave që i kanë dhe që qendrat për punë sociale e vlerësojnë se duhet përkrahen ende, ata duhet përkrahen deri në moshën 26 vjeç. Kjo është përshtatë edhe me udhëzuesin ndërkombëtar për kujdes alternativ që është bazuar në përvoja ndërkombëtare, që është konsideruar që të rritë ka nevojë edhe për të moshës 18 vjeç. Kështu që po çka përfshin konkretisht kjo përkraje? E siguron banim, apo çka përfshin konkretisht edhe banimi e sigurohet e themi për 2-3 persona së bashku, apo pastaj shkon në mënyrë individuale? Si është rregulluar kjo pjesë? Kjo, në fakt, përgatitja për jetesën e varur fillon qysh moshë të hershme, po thjesht nga mosha 14 vjeç, edhe që përgjedhja e fëmijëve mund të shkojë qoftë nëse është me vëlla motër biologjik, apo me fëmijë tjerë që ka jetuar në një rreth familjar që në rastin tonë është modeli i përkujdesjes në sos familje apo në strehim familjar, edhe që fëmijët mund të zgjedhin të jetojnë së bashku në mënyrë që edhe të ndajnë shpenzimet apo edhe jetesën ta kenë më të lehtë në përkrahje. Sosi i përkrah në vitin e parë me një shumë që i mbulot qiraja dhe ushqimi për 1 muaj. Vitin e dytë përqindja ullet pak, për shkak se llogaritët që i riu veç mund të fillojnë një punësim apo edhe të sigurojë mjeta përmes angazhimeve të aftësimit profesional, derisa në vitin e tretë pothuajse veç fillojnë dalin nga programi me rastin kur ata konsiderohen që janë mjaftueshëm të pavarur. Fatkeqësisht kemi raste ndaj edhe komuna jem shumë të kënaqur që e ka marrë një vendim tillë për mi përkrahje një shumë më të madhe, se mund të ketë fëmijë që kanë trauma apo kanë aftësi të kufizuar ose nuk kanë arrit mjaftueshëm pjekuri të pavarësimit plot, prandaj edhe ju nevojitet familjeve në përkrahje, derisa fëmijët arrin ndoshta me qenë vetë qëndrueshëm, ose që të realizohen me një përkrahje sa më të lehtë të tjerëve. Po. Albana, cila është pjesa më vështirë sa i përket strehimit, sa i përket familjeve strehuse? Kemi parë që është deklaruar disa herë që fëmijët me nevoja të veçanta apo me aftësi të kufizuara ka më pak kërkesë nga familjet strehuse për këtë kategori. Nuk mund të themi deciditivisht kërkesë nga familje strehuse, se nuk është familja strehuse që kërkon fëmijë për të strehuar. Është nevoja që paraqitet këtë rast. Por që kemi nga qendra për punë sociale. Ka pas deklarime që ka hezitime, realisht është ngritur edhe si shqetësim që kjo kategori e fëmijëve është më e vështirë që t'ju sigurohet një strehim. Kujdesi ndaj fëmijëve me aftësi të kufizuar natyrisht që është shumë më i vështirë se sa i fëmijëve me zhvillim tipik. Pavarësisht kësaj, ne aktualisht i kemi rreth 40 familje strehuese në gjithë territorin e Republikës Kosovës, disa prej të cilave janë të specializuara apo të themi të mirë informuara dhe të trajnuara edhe për kujdesin ndaj fëmijëve me aftësi të kufizuara. Natyrisht që i kanë sfidat e veta, mirë po në këtë rast ne kemi kërkesë për rritje të numrit të përgjithshëm të familjeve strehuese, rrjedhimisht edhe për specializimin e familjeve ekzistuese të cilat do të mund të ofronin kujdes për kategoritë të caktuara të fëmijëve, qofshin ato me aftësi të kufizuar, qofshin ato fëmijë që vuajnë nga abuzime të ndryshme apo nga kontekste të cilat vijnë për cilat familja, ose në këtë rast edhe ne si ofrues të shërbimeve, jo çdo herë jemi të përgatitur për kategoritë të caktuara të rasteve. Mirë po, kërkesa për rritje të numrit të familjeve strehuese është aktuale për të gjitha kategoritë e fëmijëve. Po, është e vërtet që aktualisht në Kosovë na kemi në rritje numrin e rasteve të dhunës familje, rrjedhimisht edhe të fëmijëve që abuzohen. Paralel kësaj, shtrohet edhe vjen natyrshëm nevoja edhe për rritje të numrit të familjeve strehuese dhe për vendosin e fëmijëve në strehim familjar. Ka pas në raste kur fëmijët të cilët janë abuzuar nga familjet e tyre biologjike, themi, dhe pastaj kanë kaluar ndoshta në strehim familjar, janë abuzuar edhe nga familjet strehuse? Ka raste të tilla? Absolutisht jo, dhe nuk guxon të ndodhë një gjë e tillë. Familjet strehuse janë të monitoruara edhe nga qendra për punë sociale, edhe nga organizatat e licencuara në këtë rast, edhe nga OFAP, rrjedhimisht nga SOS-i, edhe nuk
nuk guxon të ndodhë një gjë e tillë. Saidi, kush pritet, ose kush mundet në fakt të jetë familje strehuese? A mundet gjithkush që të jetë familje strehuese, apo duhet të plotësoj disa kushte paraprakisht që të mundet ta marrë një familje 2 që të strehoj? Fillimisht, për të qenë një familje strehuese, duhet të qenë mas pari vetë duhet të jenë prindrit që kanë fëmijë biologjik, sigurisht edhe mushave të rritura, po që është rëndësishme është që të kenë edhe standardin jetësor të mirë, përshtatshëm sepse ai fëmijë duhet të akomodohet diku, duhet vendose, duhet të ketë një dhomën e tij, duhet të ketë një mirë ushqyerje, duhet të ketë një kujdes, duhet të shkojë në shkollë, duhet të shkojë në aktivitete jashtëshkollore, sigurisht sikurse dhe një fëmijë i cili rritet në një ambientin e tij familjar biologjik është fjala. Dhe normalisht do duhet shkojë përmes qendrës për punë sociale, edhe aplikimi dhe kërkesa vjen përmes qendrës për punë sociale, e cila del në terren e vëzhgon situatën e sheh mirë, është një familje që ka një reputacion të mirë në shoqëri, sepse keni parasysh ne po besojmë një fëmijë i cili ka kaluar në një varg traumash, në një gjendje të rënduar qoftë emocionale apo fizike, është abuzuar ndoshta nga prindrit biologjik, ka kaluar nëpër trauma të ndryshme në familjen biologjike dhe ne duhet të kemi kujdes si shtesë, si mekanizma përmes mekanizmave tonë që kujt po besojmë atë fëmijë, ajo familje, pastaj shkon përmes trajnimeve, të cilat siç e përmendën dhe kolegët nga organizatat, janë trajnime të cilat janë të licencuara dhe janë organizata të cilat janë të specializuara për me ofruar ato trajnime, që këto familje të jenë mirë të përgatitura, që këto familje të kuptojnë vërtet rëndësinë dhe peshën që bart për të qenë në familje strehuese. Po mbi gjitha ato familje që presin këta fëmijë, do duhen të jenë familje të cilat ofrojnë ngrohtësi, ofrojnë dashni dhe kujdes për këta fëmijë. Po deri tash familje strehuese nuk kanë pasur këtë lloj të pagesës. A keni një numër parafërsisht për të ditur sa familje strehuese janë në komunën e Prishtinës? Ajo është që ne tashmë jemi në sot është ditë e premte dhe ne gjatë tërë kësaj jave kemi marrë një fushatë sensibilizuese në aktivitete të ndryshme që kemi bërë për të ofruar, sepse dhe nocioni special i strehimit familjar është pak i panjohur në popull. E ki parasysh është një fat termi pak më ne jemi mësuar kur në një aksident trafiku, për shembull dy prindrit fatkeqësisht ndrojnë jetë dhe ata fëmijët e tyre që i kanë shkojnë përfundojnë ose te xhaxhai ose te halla apo tezja, po disha të dhjetë këto. A mundën të afërmit të jenë familje strehuese? Është brenda farefisit një, ndërsa ne po flasim për strehimin jashtë farefisit. Për strehimin i cili domethënë është jashtë aty që na lidh lidhja e gjakut. Dhe është rëndësishme të dihet që në Prishtinë, fatkeqësisht për momentin e kemi vetëm një familje strehuese dhe që ajo është ajo lobimi jonë që po tentojmë të bëjmë, sepse ne me ligj obligohemi të kemi 3 familje dhe ne kapacitetet që ka si Prishtinë dhe gjithë këtë, si më thonë, gjithë këtë angazhim që jemi duke bërë viteve të fundit, duke dhënë edhe subvencione për organizatat e cilat e kanë në thelb të tyre strehimin familjar, që ta avokojnë, që të qëndrojnë pranë familjeve, që ta shtrijmë rrjetin e informacionit, që të dinë njerëzit se çka është vërtet strehimi familjar dhe nuk është diçka e jashtëzakonshme po të bërë, po është diçka mbi gjitha është humanitare, është njerëzore, po që tashmë Prishtina ka marrë dhe veprim konkret që këtë që është aspekt human dhe njerëzor ta shpaguar në një farë forme. Jo që e shpaguar në tërësi. E kuptoj. Se ka mbetur vetëm një familje strehuese në Prishtinë, cilat themi konkretisht se janë faktorët që i bën që familjet të hezitojnë që të bëjnë familje strehuese. Po sigurisht njerë është frika e madhe se a do t'ja dalë. A mundëm ta kryj obligimin tim si prindër me këta fëmijë. Në anën tjetër ka munguar edhe që ky suporti financiar që ne po themi që këto familje duhet të kenë një status të mirë financiar para se të marrin fëmijën, po megjithatë është një stimulim. Është sepse shteti po kujdeset për këta fëmijë, nuk i ka lënë harrez vetëm i dërguar te familja dhe më tutje mos me mendu për ta, po është edhe një stimul shtesë që ne po e bëjmë tani dhe ka shumë faktor. Prishtina si kryeqytet është domethënë të gjithë dy prindrit punojnë zakonisht, ose është e pamundur në kryeqytet ja dalësh vetëm një pagë. Ta është në nivel Kosove, në fakt, jo vetëm në Prishtinë. Ai që kërkon strehimi familjar do të një impenjim 24 orësh me atë fëmijë. Duhet kujdesja dhe duhet njëri prind duhet të qëndrojë në fëmijë. Prandaj Prishtina i ka specifikat e veta si kryeqytet dhe ne çka kemi bërë edhe me OFAP-in si partner tonin kanë shkuar, kemi pasur edhe fushata derë më derë ku kanë shkuar nëpër familje për t'u shpjeguar, ku kanë shkuar tek ato qendrat nëpër fshatra ku mblidhen dhe për t'u treguar. E po ashtu ne kemi involvuar kësaj radhe edhe prisit fetar të fejve të cilat janë në komunën e Prishtinës për të që komunitetit tyre t'u shpjegojnë dhe t'u tregojnë se sa rëndësishme është për me pas një familje strehuese. Kjo familje strehuese në Prishtinë sa fëmijë ka aktualisht?
për momentin, sa kam informata, i ka dy fëmijë, sepse variojnë. Nga njerë i ka një, nga njerë i ka dy, nga njerë mund me pas edhe 3, po do me pas kujdes se mos me prish atë balancin, sepse kujdesi pastaj shpërndohet. Thatë që OFAP-i ka shkuar derë më derë për të kontaktuar me familjet e cilat mund të jenë potenciale për më strehu fëmijë. Si e kam prit ligjërimin e juj, komunikimin me ta, si e kam prit këto familje? Ka pas hezitem? Faktikisht po, ne vazhdimisht jemi në bashkëpunim me Qendrën për Punë Sociale dhe në bashkëpunim me Drejtorinë e Mirëqenies Sociale në Prishtinë dhe në komuna tjera në promovimin e strehimit familjar. Kampanja jonë derë më derë ka qenë një kampanjë që na jemi drejtu komunitetit edhe qytetarëve dhe familjeve të rëndëmta, të cilat në fillim e presin jashtëzakonisht mirë, se strehimi familjar nuk është shumë term i popularizuar ose i njohur për publikun, edhe njerëzit kanë pak informacion se si është organizuar me kjo formë mbrojtjes. Arsyet që i përmendi drejtoresha më herët janë këtu që jeta në Prishtinë ka një dinamik tjetër edhe këto janë arsyet pse ato hezitojnë në një farforme ndoshta për me marrë vendimin për të bërë familje strehuse. Megjithatë na kemi filluar me shtri pak kampanjën edhe në zonat rurale, në mënyrë që të kemi një target të qytetarëve ndoshta ku jeta ose dinamika e jetës është pak më ngadalt edhe ku kemi mundësi që të paktën njëri prej prindve të jetë më i lirë se tjetri. Ndërkohë që ligjërimin për strehimin familjar e presin jashtëzakonisht mirë edhe mirë po na duhet konkretizim edhe na duhet që ato pavarësisht arsyeve, pavarësisht hezitimeve, familjet duhet ta kenë të qartë që në këtë rrugtim nuk janë asnjëherë vetëm. Domethënë janë institucionet për kratyne, janë organizatat, është qendra për punë sociale të cilat në forma të ndryshme mbështesin fëmijët në strehim dhe familjen strehuese për t'i përballuar dhe për t'i tejgaluar gjitha ato sfida me të cilat ato i mendojnë paraprakisht, po edhe që mund t'i hasin gjatë ofrimit të shërbimit strehimit familjar. Në Krasniqi, në Prishtinë është vetëm një familje strehuese, po si është gjendja, ndoshta nëse mund ta dini në nivel të vendit. A ka ndoshta ndonjë komunë që mund të ketë më shumë se 2 familje strehuese? Po, fatmirësisht përveç familjeve strehuese, ndoshta për me u lidhë edhe te diskutimi që pse nuk ka pas deri tani komuna e Prishtinës, që në kulturën tonë familjare në nivel të vendit, do thotë është ndoshta farefisi, është tipo të afërmit, që ndjen përgjegjësinë morale njerëzore për t'ju ofruar kujdes fëmijëve në rast se kanë humbur kujdesin prindror. Po në raste të tjera kur fëmijët veç të rriqen nga familja për arsye të ndryshme që Qendra për Punë Sociale vendos, atëherë forma e strehimit familjar konsiderohet që është pothuajse po aq e përafërt dhe që fokusi dhe kujdesi çdo është ngritja e kapaciteteve të këtyre familjeve që fëmijët ta ndjejnë këtë, me thonë, ndryshim jetësor sa më pak edhe që integrimi tyre në një familje të re me qenë sa më i lehtë. Fatmirësisht në komuna tjera ka një numër pak më të madh, në disa prej komunave që tashmë kemi filluar dhe të hartojmë planin veprimi në mënyrë që me përshpejtu intervenimin e zhvillimit të kësaj forme, dhe që ka komuna që kanë një numër shumë më të madh. Nëse nuk gaboj, Klina, Gjakova ka një numër mbi 5, Ferizaj, përkundër që me ligjin për mbrojtjen e fëmijës, komunat janë të obliguara së paku 3 familje të kenë. Në këtë rast, kryeqyteti ka një barë më të madhe, duke konsideruar edhe shtrirjen e lëvizjet, dinamikën, numrin e banorëve, po megjithatë, edhe komuna tjera, nëse arrin këtë numër që është obligativ ligjor, konsiderojmë që mund tjetë një numër i konsiderueshëm i familjeve që fëmijët mund ta kenë një streh shumë më të natyrshme dhe të përafërt me një familje biologjike. Për ne si organizat, për krajës të komunave dhe në bashkëpunim me organizata tjera, e ofrojmë metodologjinë e programit të trajnimit për prind, që quhet Pride, një metodologji e njohur dhe akredituar në nivel botror, e që për fat e kemi arritur, domethënë, ta shtrim edhe në Kosovë. Tashmë e kemi mundësinë, po mendoj bashkë edhe me partnerët, që të fillojmë trajnimet edhe për shumë zyrtar tjerë, punëtor social, prindër që janë në pritje apo që janë strehues me qëllim që të kalojnë në të gjitha fazat që ata parashihet do të kalojnë në
gjatë rritjes dhe përkrahjes të fëmijëve. Dhe kjo sigurisht që do t'i bën edhe më të fuqishëm për t'i përballu çfarë do vështirësie që fëmijët e sjellin me historinë e tyre, po që sigurisht ka pas deri tash ndoshta edhe hezitime për shkak të përgjegjësisë që prind mund ta kenë për të përkujdesur për një fëmijë që ka kaluar veç në një traumë familjare jo lehtë të rikuperueshme, e që ta din ta menaxhojnë ndoshta dhimbjen edhe integrimin e përkatësinë në një familje të re. Kështu që përkraja jonë përmes një metodologjie të tillë e konsiderohet që ka me fuqizuar edhe këtë kapacitetet jo vetëm të familjeve dhe punonjësve në monitorim, vëzhgimin e tyre për krahjen, që të sigurohemi që kujdesin në familje strehuese dhe në forma tjera është mënyrën më të mirë, po që edhe i siguron fëmijëve një rahati si në familje. E përmendun që në komunën e Prishtinës është nevoja që familje strehuese të ketë më shumë, po sa fëmijë janë aktualisht në fshatrat qendra në Prishtinë? Aktualisht ne kemi 30 fëmijë që janë të moshës nga 3 deri në moshën 18 vjeç dhe të rinjt që janë nën mbikëqyrje mbi 18 vjeç janë 19 rinj. Do të thotë edhe forma e kujdesit që ofrohet në sos familje është pothuajse forma e strehimit me bazë në familje që i gjason edhe ka gjitha elementet e një familje me sos nënën, sos tezet dhe një ekipe tonë multidisciplinare që përkrah fëmijët në zhvillimin dhe rehabilitimin e tyre për jetë në mënyrë që mos ta ndjejnë ndoshta bëshllekun e madh që sjellin me historitë e tyre personale, po megjithatë plotësohen edhe potencialet e tyre maksimale me mbështetjen që e japin 24 orë. Po, Sonja Saiti, këto familje strehuese mund të jenë pastaj edhe familje birësuese nëse kanë interesim për ta marrë një fëmijë. Këto procedura duhet i kalojnë përmes komunës apo kalojnë pastaj në nivel të ministrisë? Kaltrina shumë mirë që e përmende sepse ka nga njerë njerëz që mendojnë që nëse e merë për një kohë fëmijë në strehim familjar, pastaj mundesh edhe ta adoptosh, por e vërteta është që këta prindër, këto familje nuk mund të jenë në familje adoptuese. Këta e marrin përkohësisht. Domethënë mund në një fazë tranzitore kur kalon trauma dhe kur zgjidhet statusi i atij fëmije, dhe ai fëmijë mund të shkojë në adoptim apo në rast që janë pjekur rrethana dhe familja biologjike është rikuperuar qoftë varësisht rrethanave që ka ndodhur, po është me të thua se këta prindër, këto familje strehuese janë vetëm për një kohë tranzitore, përkohësisht, edhe nga njerë edhe këtu është ajo si me thonë, ajo ndjesia jo fort e leqe për ballu këto familje, sepse lidhen me fëmijë, lidhen emocionalisht, sepse bën pjesë e familjes, edhe fëmijët e tjerë lidhen me vëllezërit dhe motrat e tyre të reja që janë në familje, dhe është një shkëputje vështirë emocionale, por që duhet të ndodhë. Kjo është domethënë ai dallimi që duhet me pas parasysh, për neve si kryeqytet ka rëndësi siç edhe thamë edhe djem bashkë me kryetarin Roma, që çdo fëmijë të rritet në familje. Kjo është interesi i të gjithë neve që punojmë në këtë sepse duam që çdo fëmijë të rritet dhe të jetojë aty ku buron ngrohtësia, ku buron siguria dhe ku buron dashnia, e në familje janë gjitha këto. Sa gjatë mund të qëndrojë një fëmijë tek familja strehuese? Është përcaktuar kozotja apo Kjo është në kompetencën e qendrës për punë sociale, si menaxher trasë dhe kujdestar ligjor, cilët e përcaktojnë deri në zgjidhjen e statusit ligjor të fëmijës. Prandaj edhe jo paraprakisht mund të dihet. Mund të shkoj nga kemi aktualisht fëmijë që kanë mbush moshën 18 vjeçare në familjen strehuese. Edhe familja strehuese, pavarësisht që nuk merr asnjë mbështetje përjashtimisht kësaj që Komuna e Prishtinës ka marrë vendimin tash për kujdesin e fëmijëve mbi moshën 18 vjeçare, e mban edhe kujdeset për të edhe pas kësaj moshe. Kemi 3 raste aktualisht ku fëmijët edhe pas moshës 18 vjeçare janë kryesisht fëmijë me aftësi të kufizuara. Prandaj edhe lidhja emocionale bën të vetën, 18 vite kanë kalu kujdes, dashuri është bërë pjesëtar i familjes, edhe familja strehuese në këtë rast nuk heq dorë nga kujdesin. Është thuaj se gati njëjtë sikurse të jetë familje birësuese në këtë rast. Lidhja emocionale kalon në këtë pjesë. A është e vështirë kjo? Ta rritësh dikën, por jo gjatë gjithë kohës ta mos e kesh ndoshta pjesë të mbiemrit dokumentacionit tënd.
Sigurisht është e vështirë sepse ne edhe kur kemi takimin me familjet strehuese, shpeshherë kemi pa edhe në lot. Kur kanë treguar se kanë pasur një fëmijë dhe është dashur, ka qendra për punë sociale, ka thënë, tash është në këtë fazën tranzitore, i është gjetur familja, i është gjetur prindë adoptues dhe ky fëmijë duhet largohet nga këtu. Ka thënë që me ditë tona nuk kanë mujt me marrë veten. Sigurisht është e vështirë sepse imagjino ti rritesh me atë fëmijë për ditë. Ti bashkë si prind rritesh me të, i kupton edin kur zgjohet në ora 2 natës, çka është brenga që i mundon, edin kur ka nevojë për ujë, edin kur ka nevojë për një buzëqeshje, ja vrin mimikat e tyre, ja gjen shqetësimin. Edin domethënë atë fëmijë se si është në realitet dhe normalisht ja dorëzosh dikujt tjetër nuk është e lehtë. Sigurisht po kjo është dhe sfida. Kjo është dhe sfida dhe ne prandaj kemi edhe organizatat partnerë bashkë me qendrën për punë sociale që punojnë aspektin psikologjik me këto familje, që punojnë në këshillim të tyre familjeve, sepse që në ditën e parë familjeve ju tregohet e vërteta, ju do t'i marrni këta fëmijë, çfarë do fëmijë që do vije, në çfarë do situata dhe rrethane në një kohë të përkohshme. Dhe familjet do duhet që aty ta kuptonin atë barrierën që ndoshta mund me ekzistu mes tyre dhe fëmijëve për të mos i pasur për gjithmonë në strehën e tyre, po për një formë, për një kohë të përkohshme. Pak programin ndoshta që tregova, e tregon këtë fazë që është shumë e ndjeshme, që familja përgatitet për historinë e fëmijët dhe rrugtimin, në mënyrë që edhe lidhjen atashimin, domethënë ta ketë nën menaxhem, në mënyrë që fëmia mos të kalon në një dhimbje të ripërtryeshme. Do thotë edhe dhimbje, ndarjen apo ruajtjen e lidhjes origjinën e familjes, domethënë programi do ta di që është në një familje strehuese dhe jo të tillë. Do thotë programi trajnon familjet që ta ruajnë fëmiu kujtimet, origjinën ose çfarë do kontakti që konsiderohet që është në interesin më të mirë të fëmijët, po njëkohësisht dhe përgatitet emocionalisht, psiqikisht për daljen e fëmijët nga familja në mënyrën më të shëndetshme, për të dy palët. Albana përmendet më herët që po punor për të bërë specializimin e familjeve sa përket fëmijëve me aftësi të kufizuara. Sa familje janë specializuar deri tani dhe cilat si po shkon si proces? Në fakt, ne kemi familje aktive në Kosovë prej vitit 2000. Domethënë jemi në vitin 2025, 25 vite përvojë në ofrimin e shërbimit strehimit familjar për fëmijët pa kujdes prindëror. Nuk është se specializimi bëhet me një dokument apo me një licencë të veçantë, mirë po ndodh gjatë procesit trajnues dhe me kalimin e viteve dhe përvojës së familjes strehuese. Na e dimi që aktualisht kemi diku 4 familje të cilat janë gjithmonë në gjendje gatishmërie që të pranojnë fëmijë me aftësi të kufizuar. Kemi familjet e reja strehuese të cilat pranojnë fëmijë foshnjë apo fëmijë të braktisur. Pastaj kemi edhe 2 familje tjera të specializuara ose të trajnuara që të mirëpresin fëmijë të cilët vinë nga abuzime të ndryshme. Kështu që në këtë mënyrë shkon specializimi i familjeve, jo në mënyrë konkrete ashtu me një trajnim të vetëm apo me një dokument që identifikon, mirë po me përvojën, sepse nuk është e pritshme që një familje e re të jetë e përgatitur për raste të komplikuara të fëmijëve që mund të paraqiten këtë rast në qendrën për punë sociale. Mirë po familja strehuese në këtë rast gjatë procesit të rekrutimit ajo ka të drejtë të deklaroj dhe të shpreh vullnetin e saj se për çfarë kategorie të fëmijëve mund të kujdeset. Po prej praktikës së deri tashme, familjet e reja strehuese deklarohen edhe është e preferueshme në këtë mënyrë që të kujdesen për fëmijë foshnje. Pastaj duke parë përvojat e familjeve tjera, duke ndjek trajnimet të specializuara, qoftë programin Pride, qoftë module specifike që ofrohen kuadër të departamentit përkatës, ato specializohen dhe kuptojnë në një farë forme se si duhet të sillen apo si duhet të veprojnë situata caktuar dhe kështu e gjejnë veten në një përditësim ose në një rritje profesionale në ofrimin e shërbimit të strehimit familjar. Sfida kryesore në fakt që u përmend më herët që kjo lidhja emocionale me familjet e reja është edhe një nga arsyet pse familjet e reja hezitojnë të bëhen familje strehuese, lidhja fort emocionale me fëmijën që e kanë në strehim. Pavarësisht ta qëndron ai 1 vit, pavarësisht ta qëndron 5 vite, lidhja emocionale është e pashmangshme. Mirë, po është e rëndësishme të kuptohen që gjatë këtij procesi nuk janë vetëm, edhe që mbi gjitha është një moment emocioni edhe krenarie që shërbimi dhe kujdesi që kemi ofruar të gjithë bashkërisht në fund qëllimi i strehimit familjar është ky, që në fund atij fëmijë t'i ofrohet një zgjidhje e përhershme. Zgjidhja e përhershme mund të jetë rikthim familjen biologjike apo adoptim. Mirë, po rëndësishme është që gjatë kësaj kohe fëmiu është përgatitur me të gjitha
shkasit me ngrohtësinë që ishtë dasht, me shembullin më të mirë të një familje të shëndosh. Ju falenderojmë shumë që ishit sot pjesë e Rreth e Rrotull dhe ndat me ne gjitha këto informacione. Shpresojmë shumë që mesazhin tuaj kanë arritur që të marrin shumë familje në mënyrë që të rritet edhe numri i familjeve strehuese në Prishtinë, por edhe të bëhet një jetë më e lehtë për familjet të cilët tashmë vetë kanë nevojë të kenë një familje strehuese. Faleminderit shumë. Faleminderit. Kemi arritur